pushteti kujdeset që të ketë përball në vendet që kundërshtarin më dobët në vendet autokratike, jo në demokraci. Okay. Demokraci bën mirë si pozita, opozita e aseta kombëtare. Dhe për të mirë të miletit. Jo disa llapaqenëve të studios, disa që kanë interes të ndajnë tendra me të. Ky thotë që bën nipi i Hasanit thotë ky apo nipi i Husenit, se ç'a nipi është ai nuk di ku është. U them ç'a bën ky dhe me kë punon. Këta votuan. Pra Libeja i thua, po e kuptova. Këta votuan zgjatjen në mënyrë antikushtetuese të organeve vetingut, ja kërkoi Rama apo nuk e di si koncesion. Kan votuar antar të Amës 105-0. Votuan kryetarin e autoritetit dosjeve, edhe pse majtin qendrim publikisht që do ta votojnë kundra, i 115 vota. Vetëm për të çefë ato dosje të spionëve. Ndaj zi politika këtu, si tenxhere e shpuar nga gjithë anët. Se ka bastard sigurimi i shtetit që japin mend dhe drejtojnë politikën shqiptare. Këta kanë qef që të kenë enkeletin, bilis kanë qef edhe enkeletit ndahat me gazin, ndahat me juridin, bëhen katë copa në atje, dhe ti kenë kështu tek e tek si dy vek. Ai që shoh fun, ai është idenë që Ali Beja ka nisur të besojë vërtet që është kryetari i Partisë Demokratike nuk është i parë që thotë do të ndoka, apo e thon shumë të tjerë. Në 33 vjet ëndër me sy hap nëpërmjet ambasadave kanë parë nga Injeri Pashko, se ka Blendi Gonxha që drejton Targa sot, ka qenë në fraksion me Partinë Demokratike, Selami Zef Broci, miku im Tritani dhe Nardi, Gens Polla, Kreshnik Çollaku, deri tek ndoshta Rudina dhe Murrizin fund. Gjash darka hangri i juri kem me nisë më thurje në Elbasan e Dreka, për t'i thonë Miletit që këto dumne, këto e preferuar e tonë. Lek të darkeve t'i kshim bre vota, kështë morë dy fish në vota, o sa morën kjarku në Elbasan. Nuk të bëjnë me zorën kjo se s'kem shtetje. Duhën të përkrajnë, të përkrajnë. Do hym betej, do të shikojmë kutin 14 maj. Sa unë kam qef, unë kam qef, kam qef që të hynë, unë kam qef që të hynë në zgjedhje, edhe të shikojmë do t'i gjenë do të kandidatet para se shkojmë ke kutia herë. Do të gjenë 61 kandidat apo jo. Pastaj nuk do të ketë turp më të mëdha, do të kenë do 1603 antar këshilli, si e detyron ligji, që të kenë listë plot për këshillat çdo bashki. Kuptova unë atë që thua. Edhe shkojmë ke 5200 komisionerë, 5200 gjendë votim. Si rritjen do ta kenë? Pra, unë po shkoj. Në çfarë aspekt rritjen e marrë? Po shkoj rritjen si vjeç. Do marrin vota, mund bëni një vit më të madh atyre që muarën. Bëni një vit më të madh në 20 në 14 maj sa çkan kanë, sa çkan kanë në mars. Kur të vinë zgjedhjet parlamentare, dalin një forcë kështu ata. Po pa kulluar, si çdo rama. Edhe pastaj, edhe pastaj këto thurje të këto. Ata po i pe këtu. Kto që i thurin me lekë e Ilirmetës me të tjerë, ikin çthuren pastaj. Pluralizmi i vërtetë. Kënda se ma është për parimor, fol drejt, se thurin të ka ikë me rekë në ambasazë anglesë, e të limetës. Po se thu do, të se ke frikë. Jo, jo. E po thurin bro, për të frikë. Frikë s'kam. Thurin bro. Jo, jo, se është me paratë anglesë. Thurin, po, po, me paratë ambasazë anglesë. Esh me paratë e Ilirit e të Monikës. Po, po. Po. E kanë zhjerë për të marrë e paratë në vetë, po, po. Pra unë do të kisha qef të ishin zgjedhje. Që të mëllën gjdo loj goje që jep mendë dhe thot fuqijet e ka Hasani apo Hyseni. Edhe unë vetë, do të kisha qef për të pa sa na besojnë, me këtë parti ku është Berisha kryetar, ku është kryqitë të ta. Po se me deri ku të kuptojmë ku jemi, po të shohë me qartë, kuptojmë. Ore, gjithë se cilin i bën mjetë zbresë me kanë tokën.